Ky është Samsung Galaxy A33 5G. Ky është një model i ri nga Samsungu dhe është një telefon i cili vjen i pajisur me procesorin Exynos 12810. Procesori është 5 nanometra dhe është i njëjti procesor i cili është përdorur tek A53. Dhe siç e shohim, këto telefona janë pak a shumë të njëjtë. Diferenca midis këtyre dy telefonave qëndron tek kamera dhe tek ekrani. A33 vjen i pajisur me një ekran Super AMOLED 6.4 inch 1080p, por është 90 Hz, kurse A53 vjen i pajisur me një ekran Super AMOLED 120 Hz 6.5 inch, por A33 ka piksel për inch më shumë se sa A53. Kamera kryesore tek A33 është 48 megapiksel, ndërsa tek A53 kamera kryesore është 64 megapiksel. Por për te faktit që kamera është pak e ndryshme, diferenca nuk është e madhe dhe të dy këto telefona mund të filmojnë deri në 4K, por kemi edhe 60 frame për sekond në Full HD. Sigurisht tek A33 kemi edhe Super Steady, e cila mund të filmojë vetëm në Full HD 30 frame për sekond. Kemi edhe këto opsionet e tjera këtu te more, siç është Macro, Night, Pro Video, Single Take e tjera. Tani përgjithsisht ky është një telefon i shpejtë dhe performanca është identik me A53-shin. Duke qenë se kanë po të njëjtin procesor dhe përditësimet pra dhe updatet të këtyre dy telefonave do jenë të njëjtë dhe Samsung ka premtuar 3 vjet update për këto dy modelet e reja. Ky është një telefon i cili kushton rreth 400.000 lekë vjetra ose 40.000 lekë të reja dhe është një telefon të cilin unë rekomandoj nëse ju po kërkoni një telefon që të paktën t'ju shkojë rreth 2-3 vjet. Zgjedhja është midis këtij telefoni dhe A52s. Të dy këto telefona janë pak a shumë në një çmim të njëjtë. Nëse ju doni një procesor Exynos, mund shkoni me A33-shin, por nëse doni një procesor Snapdragon, mund shkoni me A52s-ën. Telefoni e ka nisur jetën e tij në Android 12 One UI 4.1. Përpara se ta mbyllim, sa harrova me thon kapacitetin e baterisë është 5000 mAh dhe suporton fast charging deri në 25 W, por siç e shohim kutia është slim dhe brenda kemi vetëm fishën. Kamera selfie të këtij telefoni mund të filmojë deri në 4K 30 frame për sekond. Fatkeqësisht nuk kemi 60 frame për sekond të kamera selfie, por do të kuptojmë që ky nuk është një telefon flagship, ndryshe nga disa modele të tjera, le të themi ndonjë Xiaomi ose nuk e di, Oppo, çfarë mund të jenë këto të tjerat, nuk po më vjen ndonjë ndërmend tani, por është një telefon mid-range dhe për çmimin është mirë. Faleminderit.